E miq, më në fund ja ka mush menjen kushës, duke i thonë shite tokën o vlla se veç me mjell damate e ke, nuk të hyn punë për asnjë lloj gjoje. Ka kushë shpiti, ka gati, nuk e di për çfarë mante këtë tokën. Atëherë, do të shesim vetëm për 45 milion lek, 1200 metra tokë. 1200 metra, ta fillojmë nga këtu ku jam unë deri ke kallomët tani në punë. 1200 metra, kemi rrugën e gatshme, çdo gjë është e gatshme. Atëherë, 1200 metra tokë me 45 milion lek, ma boj çik makinën llogaritëse sa i bie për metër katror më shok. Jena më shkallnur. Jena afër xhamis. Tani, kush është i interesum? Kush është i interesum? Për të pa këtë tokë, mund na kontaktojnë telefon. Kanalizimin e kemi afër. Dritat, pjesën e energjisë elektrike e kena afër. Çdo gjë afër, rrugën e kena akses shumë afër, plepat i kemi shumë afër. Kemi hyrje dhe dalje nga të dyja krahët. 45 milion lek, hajde bëhu pronar i kësaj toke. Ndërtoj shtëpi këtu për qefin tat, ndërtoj pishinë të vogël edhe je ja, o të mosha të keqe si kënoj gjeli më të keqe vllai. Vetëm qetësi dhe rahatlik. Ju mirëpres miqtë e mi.